5 familje në një banesë në lagjen Skënderbeg në rrugën Gjovalin Gjadri rrezikojnë të mbeten që të hapur. Kjo pasi u ka ardhur përmbarimi për largim nga banesa, ndërkohë banorët pretendojnë se gjykata ka vendosur pezullimin e vendimeve të përmbaruesit, kurse ky i fundit ka ushtruar terror ndaj tyre. Problemi është që ka disa kohë që pretenduesi për pronën këtu ka thënë se ato akmarrveshje janë falso. Un kam akte ekspertimit që prokuroria i ka marrë hetim dhe nuk ka dalë si problem që janë falso këto. E ke parasysh? Edhe në kërë përmarusit të ashtim e të zjeri pjesë familjarës, po përmarusit ka në ardhë në vitin 2012, edhe ne i këna hildë gjyqë, gjukata ka vendos me i pezulluat të gjitha veprimet përmaruse. Gjatë proceseve gjyqësore, ai që pretendon se ka pru në këtu, ka përjeshtu një 5 familje këtu, në katit dytë, me qëllimin se ja ka kalu me certifikat pronësie të vajtë, tashi që ka pushu qeshtjen se, a pushu qeshtjen me kërkesin e ati që pretendon se ka pronën, ka kërku me e pushu, tashi ka gjithë ta persona që janë pushu gjatë seancave gjyqësore. Për mua, këj përmarmus që ka artë të ditë, ka ushtrua një terror se ka artë me 7 vetë, ka terrorizua grafë 7 zona, do plaka, edhe u ka bërë terror me datën 22 që është dita nesën me do të nxjerrim jashtë. Se ne nuk kena terrorista, nuk kena uzurpua, s'kena zonë kur qo me fort, kena hinë mirë besim. Edhe duhem që shtetit në morri mbrojtje, karshit disa kriminelleve që tjetër shojnë pronat. Unë nuk e marrë vesht, nuk e kuptoj ma la si ka mundësi këj grup i vogël, keq i vogël, me sillën gjirët një gjykat, një prokuri, një rrethit, një shtetit, ku një kohë ata bëp, papadem, 5 breza rresht, nuk ekziston se kanë pas pronë në Shkodër. Përveç kësaj që na jena ka një shtres e dopt e varfën e përsekutume e ish ushtarak, na jena sot edhe po apun. Do më thonë, janë grumullu njëmi probleme. Për ne nuk ka koronavirus, për ne virusi më i malë është i këj virusi i mafiozave, i kriminelave, i falsifikuseve që i ka Shkodra. Për këta të kërkojnë ndime në institucione përgjese.